Jemi rikthyer sërish në studio, ne kemi një tjetër europian pas gazetarit turk ditën e djeshme. Sot me ne në studio është Yvon Leger nga Alianca Franceze në Tiranë. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Bonjour. Së pari, çfarë është Alianca Franceze? Alors, l'Alliance française, c'est une institution Alianca Franceze është një institucion gjuhësh qui est présente kulturore, partout dans le monde, e cila është e përfaqësuar kudo në përbot, et qui est përfshirë donc un Shqipërinë, centre linguistique et de culture française à l'étranger. dhe që ka një qendër kulture dhe artistike në jashtë vendit. E cila përveç mësimit të gjuhës frënge organizon një sër aktivitetesh dhe këto që po zhvillohen tani janë konsideruar si pranvera e frankofonisë. Alors, l'Alliance n'organise pas seulement des Alianca cours de nuk langue, organizon bien entendu, vetëm elle donne des cours de langue et ce sont des cours certifiés, ce qui est très important. vetëm C'est-à-dire que mësimin e le diplôme gjuhës de langue frënge, est reconnu partout dans le monde et en France. ashtu siç Mais ashtu elle siç organise njihet aussi në un tas d'activités gjithë botën culturelles ashtu tout dhe au në long de Shqipëri. l'année, dont cette année le Printemps de la Francophonie qu'elle organise avec l'ambassade de France et d'autres partenaires. Këtë vit ajo organizon si çdo vit tjetër pranverën e frankofonisë në bashkëpunim me ambasadën e Francës në Shqipëri. Është një institucion shtetëror në Francë apo është një institucion jashtë Francës që financohet nga qeveria franceze? Si funksionon? Është një lloj ambasade kulturore në vete e Francës? C'est une ambassade symbolique, c'est-à-dire que c'est Është une një institution ambasad albanaise, simbolike, ça, c'est très important, c'est por une është një institution institucion albanaise, shqiptar. avec un Kjo comité është shumë e rëndësishme për të d'administration thënë. albanais, un directeur albanais, Ka një drejtor shqiptar et puis un personnel principalement albanais dhe një qui, personel përgjithsisht shqiptar, a pour vocation de promouvoir la culture të française. cilët kanë për en qëllim Albanie. të Elle est soutenue bien entendu, très activement promovojnë kulturën shqiptare par dhe l'ambassade de gjuhën, France. më falni, kulturën franceze dhe gjuhën et franceze également në par Shqipëri. l'Institut français et la Fondation Alliance française à Paris. Për sa vitesh ekziston në Shqipëri dhe pse në Shqipëri jemi ne një vend frankofon, konsiderohemi ne? Pavarësisht se kemi një gjuhë, për shembull shqipja është një gjuhë indo-europiane që është pa lidhje, nuk ka një lloj lidhje në bazë me frëngjishten. Alors, l'Alliance de Tirana, l'Alliance française de Tirana existe depuis 21 ans en Albanie. Alianca Franceze e Tiranës ekziston prej 21 vjetësh në Shqipëri, para pak ditësh ajo kishte edhe për vjetorin. L'Albanie a des liens 22 très forts, comme vous le vjetorin. savez, avec la France, pas seulement à Korça, mais dans toute l'Albanie. Nuk Le français ekziston- est une langue très importante en Albanie qui continue Frëngjishtja énormément është parlée, një gjuhë notamment shumë e dans les rëndësishme në écoles. Et Shqipëri, d'ailleurs, e les écoles cila participent beaucoup është përhapur aux activités fuqishëm culturelles këto du vite. Printemps de la Francophonie, qui rassemble plus de 100 activités, dont une grande partie sont présentées par les écoles, et les scolaires et les étudiants. Shumë aktivitete gjatë frankofonisë janë të përfaqësuara, të prezantuara nga shkollat në Shqipëri. Sa e përthitim në shqiptarët të frëngjishten, sa e përkrajmë edhe kulturën franceze? Se kujtojmë që ka tradita të vjetra, ju e përmendët Korçën, Liceu Francez i Korçës është me famë. Dikur. Bien entendu. Alors, il y a un soutien fort de la langue française, de la part de l'ambassade et puis de la part Ka një du réseau mbështetje të culturel. fortë Ce qui est très ndaj gjuhës important, franceze c'est aussi de dire que nga ana l'Alliance française, c'est pas ambasadës seulement dhe l'Alliance nga de Tirana. mbështetës të On a en tjerë. Albanie 4 alliances françaises. Në Shqipëri kemi 4 alianca franceze, À Tirana, à Elbasan, à në Shkodra Tiranë, et à Elbasan, Korça, Shkodër dhe qui Korçë, ont elles-mêmes leurs antennes dans të cilat différentes kanë villes, à gjithashtu Lezhë, degët e à tyre në Pogradec, Lezhë, Pogradec, à Durrës. në Et donc on Durrës. a un réseau culturel et de langue Kemi një rrjet français pra en Albanie kulturor qui est të extraordinairement grand francez në Shqipëri, et i aussi cili është extraordinairement goxha i shtrirë dense, efficace. dhe është shumë efikas. Si vjen në vite frëngjishtja, ka interes më, kujtoj është gjua e shekullit të 18, gjua e diplomacisë, po Le français- jemi në moshën e internetit, në periudhën e internetit ku çdo gjë është ndërkombëtarizuar. Ndjehet, vijoni ta ndjeni interesin në botë për frëngjishtën, për gjuhën frënge? Bien entendu, le français est une langue, comme vous l'avez dit, qui est la langue de la diplomatie. Siç e thatë dhe ju, Mais c'est sigurisht aussi une frëngjishtja langue, është gjuha e c'est toujours un argument diplomacisë. qu'on apporte en Albanie, c'est-à-dire que la plupart des Albanais parlent Shumica e d'autres langues shqiptarëve étrangères. flasin Le gjuhë të français tjera est parlé un peu partout të dans le huaja, monde, et l'OIF, frëngjishtja l'Organisation flitet internationale de la kudo në francophonie, përbot dhe
përfaqësohet nga organizata ndërkombëtare e qui frankofonisë, co-organise toutes les actions du printemps de la e francophonie, cila rassemble organizon në plus de bashkëpunime 200 pays partout dans le të monde. gjitha aktivitetet e C'est-à-dire que frankofonisë. le français est une langue utile, c'est une langue utile pour le travail. Vous pouvez avec le Frëngjishtja është një français gjuhë travailler e nevojshme për punën. travailler avec des pays Të punosh jo vetëm në Francë, por në gjitha vendet frankofone, në Kanada, le français est une langue extrêmement utile. në Belgjik, në Zvicër, është një gjuhë vërtet shumë Unë do doja që për të kaluar tek pjesa konkrete e frankofonisë 2014 ndjekim një spot të shkurtër të përgatitur nga Alianca Franceze dhe të rikthehemi në studio për të diskutuar për aktivitetet. Për ta bërë më konkret. Do të ndalemi pak tek pranvera e frankofonisë. Do të ndalemi sepse unë nga spoti me gjithë respektin nuk kuptova gjë, domethënë se çfarë doni, se çfarë aktivitetesh organizoni. Le spot est en fait un élément d'appel visuel qu'on a repris pour notre communication. Për të tërhequr vëmendjen e publikut. Për të bërë dhe më kurioz ndoshta. Et voilà, exactement, pour rendre les gens plus curieux. Parmi les 100 activités organisées, on en a quelques-unes aktivitete të cilat do të organizohen këtë vit. Que vous retrouverez dans la brochure. Sigurisht që ka disa që janë më të rëndësishëm, të cilët do të gjeni në broshurë. Notamment le concert d'ouverture de demain soir. Koncerti i hapjes i çelës frankofonisë nesër mbrëma. Qui accompagne les plus grandes stars de la chanson française. Gérard Daguerre, i cili ka shoqëruar këngëtarët më të rëndësishëm francezë si Jacques Brel. Et demain, il fera un panorama. Nesër mbrëma ato do të bëjnë një panoramim të muzikës të këngës franceze. Një sër aktivitetesh të cilat do pritet ndodhin nga data 20 deri 29 mars të këtij viti, po duket se janë shtrirë edhe në qytete ndryshme të Shqipërisë. Nuk janë përshëndruara vetëm në Tiranë? Absolument. Absolutisht po. Les 100 manifestations sont réparties dans toute l'Albanie. Vous avez vu 100 aktivitetet janë toutes les villes où se do të zhvillohen në déroule gjithë la në francophonie. Shqipërinë. Vous les retrouvez ici. Il y a des activités dans plus de 10 villes en Albanie. Më shumë se 10 qytete të Shqipërisë janë përfshira në këtë pranverë. Korçë, Elbasan, Shkodër, Sarandë, Durrës, Gjirokastër, Përmet. Donc vous avez des activités partout dans ces villes. Do të keni aktivitete kudo në të gjithë këto qytete. Sur le site internet de l'Alliance Française de Tirana. Mund të klikoni gjithashtu në sitin zyrtar të Aleancës Franceze. Vous pouvez aussi scanner le code ici. Gjithashtu mund të skanoni kodin që ndodhet në broshurë, directement toutes les activités avec votre téléphone. I cili ju dërgon direkt në kalendarin e aktiviteteve. Pas pranverës së frankofonisë, e cila përfundon 29 mars, pritet ketë aktivitete të tjera gjatë këtij viti, apo me këto mbyllet? Bien sûr, on a tout au long de l'année beaucoup d'activités. Gjatë gjithë vitit kemi shumë aktivitete. Traditionnellement, les temps forts, c'est le grand moment, le printemps de la francophonie. Traditionnalisht, pranvera e frankofonisë është momenti më i rëndësishëm gjatë muajit mars. La fête de la musique, on va essayer de faire la fête à la musique à la française ici en Albanie. Por do të kemi edhe festën e muzikës, të cilën do të mundohemi ta organizojmë në Tiranë dhe në qytetet e tjera. Qui est un événement pour nous, le 14 juillet. Gjithashtu 14 korriku, cila është dita kombëtare, festa kombëtare e Francës. Un projet très important avec une compagnie de danse célèbre française. Gjithashtu një projekt me një kompani dansi franceze. Un projet qui viendra aussi. Il y a tout au long de l'année. Ju sillni Angelin Preloca në Tiranë. C'est un projet qui a développé, qui devrait avoir lieu. Është një projekt i cili është zhvilluar dhe që do të mendojmë që do të zhvillohet. Voilà, vous en saurez plus très bientôt. Okej, besoj se me këtë të fundit e mbyllim me Aleancën Franceze se ishte një lajm shumë i mirë. Ne të falenderojmë zoti Lexher që erdhe në studion tonë këtë mëngjes dhe që tregove këto gjëra të bukura, këto aktivitete.